të drejtë, sepse jemi, duhet të njemi në epidemin gripi, jemi në fillim të saj, gjithsesi ta parandalojmë gjithmonë mirë. Mm-hmm. Dhe për këtë jam kot ne edhe ju kemi pyetur në fakt gjatë le të themi në faqet tona përpara se të kalojmë në bisedën me profesorin, nëse vaksinohen apo jo. Dhe një pjesë e mirë e televizionit fitan thonë që po, vaksinohemi, të tjerët janë të si mos besues. Unë jo, me thënë drejtën, nuk jam për vaksinën. Dikush për shembull Rezi më thotë që para disa vitesh u vaksinuam si familje, por u sëmurëm gjithsesi. Tash për të kuptuar nëse kjo vaksinë është vërtet e blefshme apo jo, nëse mund parandaloj gripin dhe sa është efikase, për këtë ne kemi doktorin sot Pullum Piperu, me cilin do të natyrisht do të marrim disa informacione më të detajuar për të kuptuar dhe si është situata të paktën deri tani, sepse flitet për një gjendje që ndoshta pritet të agravohet më gjatë muajit të shkurt. Apo doktor. Faleminderit për ftesën. Ne gjithmonë kemi nevojë që përmes jush të komunikojmë me publikun edhe për ato problematika që ju e sa po përmendët pak më parë, siç është problemi i vaksinës dhe vaksinimit. Por gjithsesi dua të them që ne sapo kemi hyrë, do thosha jemi në hapat e parë të do thosha edhe pse ende të pakonfirmuar zyrtarisht po të epidemisë së gripit, rastet me sindrom gripale të paraqitura qoftë në urgjencën e smundjeve infektive për të rritur qoftë në atë të pediatrisë janë të shtuara. Vetëm dje në urgjencën e infektivit janë paraqitur 170 raste, nga të cilat mbi 60% kanë qenë me sindrom gripale, çka do të thotë ka dominuar temperatura e lartë, dhimbja kokës, dobësia trupore, dhimbja muskulare, kolla, rrufa. Madje do të thosha që këtë vit gripi ka disa veçori, si kundër është dominimi i virusit të famshëm të gripit të derit apo AH1N1, efikasiteti i dobët i vaksinës nga studimet e vendeve të tjera, dëmtimi i shtuar i rrugëve i epitelit të rrugëve të sipërme të respiratore dhe kolla e zgjatur, çka e ka bërë do të thosha më të vështirë apo më të domosdoshme kontaktin e pacientit me mjekun dhe marrjen e masave për t'i trajtuar ato. Okay. Pra nuk është njësoj në çdo vit. Ju po thonë se këtë radhë dhe kjo dominanca e gripit të derit që është pjesë e kësaj. Kjo ndodh një vit ndryshe, një vit ndryshe? Duhet t'ju them që çdo vit viruset e gripit sinor pasojnë ndryshime të vogla gjenetike, çka do të thotë që edhe pse kemi të njëjtën virus, edhe pse kemi AH1N1 prapë apo virus e gripit B apo AH3N2 që në duket i njëjti virus, në fakt në thelb nuk është i njëjti virus sepse kanë pasur ndryshime gjenetike sado të vogla po që e bëjnë të ndryshëm dhe organizmin të pambrojtur ndaj tij, pra të sillet si një virus relativisht i ri, do të thosha. Si vjet dominon AH1N1, janë 4 viruse qarkulluse, 2 të grupit A dhe 2 të grupit B. Grupi B natyrisht është më pak, do thosha, patogen, me më pak sëmundshmëri, ndërkohë që viruset e grupit A, të dyja në tipet, edhe AH1N1 dhe AH3N2, do thosha, janë mjaft patogen, dhe këtë vit AH1N1 është reaguar mjaft agresiv. Ndryshe nga vitet e tjera, çka do të thotë që në opinionin tim, ndryshimet gjenetike brenda ti nuk janë aq të vogla, aq të pjeshme sa që rëndom i presim, janë më të thella se sa duket dhe këtë indirekt e vërteton edhe fakti që eksperienca në vendet e tjera të Europës të vaksinuara dhe tashmë të marra rezultatet e para të incidencës apo të prevalencës së gripit dëshmojnë që efikasiteti i vaksinës këtë vit ka qenë i ulët. Ne përgjithsisht presim që vaksina të mbuloj 60-65% dhe edhe nëse personi, si kundër e tha ju më parë, preket nga gripi, si kundër ka thënë familja, ne kemi bërë gjithë vaksinat, gjithë jemi prekur, neve gjithmonë kur e rekomandojmë vaksinën, ju themi që mundësia për të prekur mbas vaksinimit është shumë e vogël. Po edhe nëse preket nga virusi i gripit, sëmundja kalon shumë lehtë, pra kalon shumë lehtë pa komplikacione. Këtë vit, përkundërzi, efikasiteti i vaksinës është diku nga 17-23%. Pra e presim 60-65%. Dhe shumë i ulët nga 2-3 herë më i ulët se nga pritshmëria. Pse kjo për shkak të mos ose për shkak të ndryshimeve gjenetike? Besoj që
në rrugën e tij, virusi ka pësuar ndryshime të tjera edhe si thua në mes të epidemisë. Çka e bëjnë vaksinën jo efikase aq sa duam, ne ose aq sa presim ne. Doktor, por që pak edhe më, le të themi, më praktike dhe me teleshikuesit na ndjekin. Flasim për vaksinën. Ju pak a shumë e thatë që ndoshta nuk të mbron 100%, por të paktën të ndihmon që gripin ta kalosh më lehtë apo jo. Mund të japim disa këshilla për shembull kur duhet të marr, kur duhet filluar të merret vaksina, cilat kategori e kanë të domosdoshme ta marrin këtë vaksinë. Ne mjekët apo specialistët e shëndetit publik e këshillojmë vaksinën apo vaksinimin për të gjithë qytetarët. Por e rekomandojmë forcërisht, do të thosha, e rekomandojmë për fëmijët e vegjël, të moshuarit, të sëmurët kronik dhe nënat shtatë zëna, apo gratë shtatë zëna. Pse? Sepse është janë një grup, apo një, do të thosha, numër qytetarësh, apo grup moshash më në risk, si që është janë fëmijët e vegjël, që janë me mbrojtje imunitare të ulur, nënat shtatë zëna, të smurt kronik, gjithashtu edhe të moshuarit. Ndërkohë që e rekomandojmë për të gjithë qytetarët, koha më e mirë për të vaksinuar në opinionin e shumë specialistëve, edhe timin gjithashtu, është fundi shtatori, tetori dhe nëndori. Pra është koha më e mirë sepse vaksinimi gjithsekoj na jep mundësi e para të krijojmë antitrupa mjaftueshëm në organizëm për të mbrojtur nga gripi, e dyta të jemi të vaksinuar në kohë. Natyrisht që kur vjen puna për të folur në mes të epidemisë apo në fillim sa e sekundër jemi tani, mendimet e ne specialistëve ndahen në bazë të eksperiencës po dhe të shkollave. Ka grupe specialistësh të cilët sillin argumentet e tyre natyrisht dhe thonë se vaksinimi mund të bëhet në çdo kohë edhe në mes të epidemisë. Ka grupe të tjera apo specialistë të tjerë, grup të cilët i përkas edhe unë, dhe ne sillim argumentat tona dhe themi që është shumë më mirë që vaksinimi të bëhet fundi shtatorit, tetorit dhe nëndorit, le të themi edhe gjysma vjetorit, sepse është periudha kur sa po fillon qarkullimi i virusit të gripit, ende pa qenë si thua një kontakt i gjerë me qytetarët, agresiviteti shtuar i virusit të tjera. Pra është koha kur organizmi më së miri apo më së shumti krijon mbrojtje adekuate. Kur flasim pastaj sa presim nga vaksina, kjo është histori tjetër. Natyrisht, pritshmëria për vaksinat, ju thash, është mbi 60-65%. Por kjo nuk do thotë që në 100 qytetarë të vaksinuar, 65 nuk preken dhe 35 preken. Mund të ndodhe që të preken dhe 40 edhe 50, por e kalojnë shumë lehtë dhe pa komplikacione gripin. Ndaj e këshillojmë. Gjithsesi, jo për t'u bashkuar në mënyrë fiktive grupi tjetër apo opinionit të specialistëve tjetër të cilët e rekomandojnë gjatë gjithë periudhës vaksinimin apo vaksinën, por unë thell në ndërgjegjen tim apo dhe në njohurit e mia mjekësore, kam bindjen që gjithsesi vaksinimi në çdo kohë nuk është i dëmshëm. Përkundrazi, ne mund të përfitojmë sado pak nga ai, edhe pse unë forcërisht e rekomandoj vaksinimin në ato muaj që ju thash. Në provojnë tuaj, le të bëjmë edhe pak, po themi, kritik tu nëse mundemi, për ata që ndoshta nuk i dëgjojnë këto këshilla her pas here, por natyrisht ata nuk janë të detyrueshme, se cili ka vullnetin e vet. Sa i përgjigjen qytetarët kësaj? A e njërojnë ata, apo shumica për tyre i bëjnë këto vaksina çdo ditë? Po, unë nuk kam shifra, por natyrisht mund të sjell argumenta plot, të shumë qytetarëve që na marrin na pyesin t'ia bëj fëmijës, mos ia bëj fëmijës, ta bëj për veten, mos ia bëj për veten, sikundër dëgjojmë shumë nga ata të tjerë që e bleva vaksinën, kam frigorifer, por nuk e kam bër, nuk më duk arsyeshme etj. Pra, besoj dhe mendoj që ne nuk komunikojmë aq sa duhet me qytetarët për t'u thënë që është e nevojshme, është e nevojshme, dhe për shumë prej tyre është e domosdoshme, siç u thash për fëmijët, të moshuarit e të tjerë. Pra është e domosdoshme. Dhe nuk është aq e shtrenjtë vaksina sa të na pengojë ta bëjmë, sepse maksimumi mund të jetë
një kafe më pak në ditë brenda në një muaj ose një cigare më pak ditë për ata që pinë duhan, sepse aq kushton, pra mund ta bëjmë. Ndërkohë që Ministria e Shëndetësisë çdo vit ka marrë masa për një grup të caktuar mjekësh, por dhe qytetarësh ta ofrojë falas vaksinën, kjo është një iniciativë e përshëndetur dhe jashtëzakonisht e mirë, por unë shikoj kolegët e mi shpesh ju ofrohet vaksina falas dhe nuk e aplikojnë, nuk e bëjnë. Pra edhe tuaj mjek, edhe midis nesh në mjekve ka ngurime për të vaksinuar, ndërkohë që të gjitha argumentat apo shifrat flasin në favor të bërjes së vaksinës apo të vaksinimit. A ka Jo, doja thjesht dija sepse po flasim për ata që duhet ta marrin dhe po bëjmë thirrje natyrisht edhe të vaksinohen. Po a ka ndonjë kategori, le të themi, të cilës ju nuk ja sugjeroni që të marrin vaksinën apo të tërë mund të marrin? Përjashtime për vaksinën nuk ka. Janë shumë të rralla, ndoshta për fëmijët e vegjël që mund të kenë reaksion apo alergji nga veza. Por në diënën time nuk ka kundërindikacione absolute për vaksinë. Pra vaksina është e rekomandueshme, edhe këshillueshme. Doktor, qytetarët ku e gjejnë më shpejt? Dikush na dëgjon tani thotë, "Ok, është koha për ta bërë edhe pse në mes sezonit do ta bëj vaksinën." Ku drejtohen? Unë besoj që pjesa më e madhe e farmacive kanë vaksinë gjendje të ruajtur, do thosha, në kushte shumë të mira. Vaksina këtë vit është 4 valente kryesisht dhe i mbulon të 4 viruset qarkulluse, edhe pse ne nuk kemi të dhëna si kundër ka disa vendet e Europës për efikasitetin e saj dhe ju referohemi atyre, duke qenë se s'kemi të dhëna tona, por ka edhe 3 valente, pra që mbulon 2 A dhe 1 B, edhe 4 valente, të dyja janë shumë të mira, janë të sigurta, dhe ma dje do të thosha nga eksperienca e gjatë e imja, neve në eksperiencën tonë nuk kemi pasur asnjë efekt anësor të vaksinave, pra nuk kemi pasur komplikacione të vaksinave, çka do të thotë që përfitimi për tyre është maksimal. Qartë. Kjo është e rëndësishme për ta ditur. Doktor, unë do të falenderoj për kohën sot në mëngjes edhe për këshillat që ju jepni në prag të një epidemie të pritshme siç po dëgjojmë. Ju thatë 170 raste vetëm gjatë ditës djeshme. Duhet ju sjell në vëmendje tash në fund që krahas virusit të gripit apo krahas gripit neve kemi edhe frutin në qafë, pra jemi në epidemin e frutit tashmë. Edhe rastet e frutit midis të rriturve nuk janë të pakta. 7 raste kemi pasur pardje në në urgjencë edhe 5 mbrëm, që normalisht ne nuk presim të kemi në të rritur frut, por ja që kemi sepse një pjesë e tyre i shpëton ose i shmanget edhe vaksinimit të frutit, dhe me këtë rast do dëshiroja të këshilloja të gjithë qytetarët të vaksinojnë fëmijët e tyre për frutin. Do e mos të vaksinojnë fëmijët e tyre për frutin. Kjo është shumë e nevojshme. Shumë faleminderit. Mjeku infeksionist Plum Pipero këtu me ne sot në mëngjes për të na dhënë disa këshilla shumë të vlefshme dhe informacione lidhur me epidemin e gripit dhe të frutit dhe vaksinat kundër tyre. Faleminderit. Ne kthehemi shumë shpejt. Faleminderit doktor. Kthehemi shumë shpejt me Merida Hakline këtu në studio për të folur pak për politikën e kësaj jave, çfarë po vjen e çfarë po na pret.